njëni organizat terroriste, tjetër, jeni apo s'jeni për sistemin e drejtësisë. Ndajeni njërë, natyrisht që britmat dhe anatomimet e shumë për jush fshehin një frikë të brendshme. Po imagjinoni të nderuar kolegë deputet sikur të kishte patur SPAK dhe BKH gjatë kohës që ai atje ishte ministër. Imagjinoni pak. Në kohën e PD-s kishte pas një sistem drejtësie. Se ç'kishte për ndodhur. Por fatkesisht na duhet i durojmë. Sot për çfarë flasim? Po flasim për një kredit butë. Dhe e cila do t'i ofrojë Tiranës një shërbim shumë më cilësor transporti. Qytetarët shqiptarë sot duan të dëgjojnë prej nesh se çfarë do përfitojnë Tiranasit nga kjo marrëveshje që po firmoset. Janë tre linja të nderuar qytetarët të Tiranës. Kombinat Kinostudio, linja e Tiranës Re dhe ajo e Unazës. Në fakt si pas një vizionit ka hershëm, formuluar që në mes të viteve 2000, por që fatkesisht bëhet realitet shumë vite më vonë, dhe na duhet ta pranojmë që kemi humbur jashtëzakonisht kohë. Pikërisht për atë arsye që thash, që nuk ka patur një qeveri qendrore pa të cilën është pamundur të realizojë projekte të tilla, që të kuptoj vizionin dhe të mbështesin projekte të tilla. Pra kemi tre linja të reja. Sistemi është një sistem i cili ka disa elemente shumë të rëndësishme. Linja të dedikuara për autobuzat. Stacione të cilat janë në një standard të ri. Linjat e dedikuara do të sjellin një lëvizshmëri më të shpejtë të mjeteve publike. Mjetet nga natyre do të kenë zero emission, pra nuk do të ndosin ambientin. Numrat e stacioneve, ku ka dhe një standard, jo më shumë se sa 500 metra njëri nga tjetri, do të shtohen. Një sistem i integruar transporti i cili do të lejoj qytetarët të lëvizin në mënyrë më komode, më të shpejt, më të lirshme. Kujtohet një shprehje cilën e kam pëlqyer që kur e kam dëgjuar dhe nuk do të harroj kur. Një vend i zhvilluar nuk është ai ku qytetarët e varfër lëvizin me makina. Por, një vend i zhvilluar është ai ku politikanët përdorin transportin publik. E pra, transporti publik është një sfidë e jashtëzakonshme. Dhe nëse duam një Tiranë europiane, një Shqipëri europiane, një element shumë i rëndësishëm është pikërisht. Dhe debati sot shumë pikërisht për këtë gjë duhet përqendrohesh. Dhe po pristim, në fakt, nga ata të paktën të cilën kanë qenë dhe pjesë e vendimarrjes së pushtetit vendor, është gjë e lehtë flasësh, po është gjë shumë e vështirë të bësh. Dhe njerëzit nuk dallohen nga fjalët vetëm, po dallohen nga veprat dhe nga gjurmët që lënë. E pra Tirana ka qenë me fat që për këto vite ka patur edhe kryeministrin, edhe kryetarin e bashkisë në një linjë. Lini organet e drejtësisë bëjnë punën e tyre. Përballuni me argumentat. Po shihet disa statistika. Një nga dy rajonet, Tirana, me numrin më të lartë të vizitorëve për vitin 2023 në të gjithë Europën. Po si ndodhi kjo rastisht? 130 nacionalitete jetojnë sot në Tiranë. Dhe për ato që nuk e kuptojnë, çfarë do të thotë kjo gjë? Se mund thonë një është nga një vend i largët, një tjetër, ka një korrelacion midis numrit të nacionalitetit lart dhe faktit se sa tërheqës është qyteti.
Doni apo nuk doni ta pranoni se çfarë poli tërheqës për rajonin, po jo vetëm për shndrohet Tirana. Dilni pak. Shikoni se ç'bëhet në Borug. Shihni pak statistikat e hotelerive. Shihni pak Airbnb. Shihni pak se ç'po thuhet për Tiranën. Shikoni se sa krenar do të jemi që kryeqyteti ynë ka vepra sot që flasim, të cilat janë nderuar me çmime ndërkombëtare. Ndërkohë, jo vetëm para pak kohë shumë matët, dhe pam se që vizion kishit ju për Tiranën. Një tunel por... Paradokse, e pra sot ishte momenti të tregonit dhe demonstronit se sa jeni në gjendje të debatoni dhe të përballeni me argumente. Ndërkohë, po, drejtësia është sistemi i ri i drejtësisë, është pjellë e vullnetit të kësaj majorance, e cila e mbështet dhe do ta mbështes pa hezitim. Tjerat që ju thoni janë dokra. Edhe njëherë meriton përgëzim qeveria për arritjen e një marrëveshje të tillë ku partneri është një institucion shumë serioz, i cili gjithashtu meriton mirënjohjen tonë të thellë. Faleminderit. Faleminderit. Po zoti Noka, ju lutem, nuk çojini nga vendi pa u dhën fjalën. Po mirë pra, po mund ta kërkoni fjalën, normalisht do të thoni për çfarë doni fjalën. Merreni fjalën për replikë zotit Noka. Tani transporti i gjelbër merr hua nga KVV-ja. Po pse duhet ta dëgjojnë edhe qytetarët e Tiranës, edhe donatorët këtë? Sepse dëgjoj tani, sepse Harabeli Oshars që vjedh me lezet tip, që në fakt e nisë me vjedh me lezet, e keni bërë vjedh e kret batërdi pa lezet. Harabeli i Ajolës, si drejtoresh kreative e cilës është, mund përfitoj, siç përfitoj nga inceneratori. Se do t'ju themi qytetarëve se Erion Veliaj ose ndryshe Lali Vjesi, jo vetëm që vetë u zhyt kokë këmbë te afera mafioze e inceneratorit, por që ka zhytë edhe zonjën e tij. E ka zhytur sepse për të mbuluar gjurmën e vrasjes së Ardit Gjoklajt, pikrisht ke vendi i vrasjes Ardit Gjoklajt, Harabeli, ky fondacion i zonjës së Kryevjesit, i pas ka marrë dhurat një skulptori me mbjermin Gjafa, një vepër që u quaj kërka Bleta, dhe e pas kërka vendosur mu ke vendi ku vrar Ardit Gjoklaj, Mërtiri, Gugalja dhe Klodian Zoto. Ti si drejtor bashkije që ke qenë e di që të djekë shumë, po kjo është. Dhe ne ju themi partnerve, bëni kujdes kur të jepni para këtyre ajdutve, se kësa jo vetëm vjedhin vetë, po këta fusin edhe gratë për t'ja u vjedhur taksat dhe parat e taksa paguese europian, dhe pastaj shëndërohet edhe ky projekt si inceneratori i Tiranës skem mafioze. Ka që është e gjitha, dhe për këta arsye dhe për shumë të tjerë do i themi seancë pas seance, duhet të krehet Lali Vjesi dhe Lali Mashtusi, edhe ju të gjithë si bandit, hajdu që jeni. Ka kërkuar replikë zonja Tabaku, pastaj zoti Gogu. Së pari, unë besoj që kemi të gjithë të drejtën, që sa herë që bëhet fjalë për fonde donatorësh, ti falënderojmë, po të ngrem dhe pikë pyetje për mënyrën se si shpenzohen këto fonde. Ne kemi një eksperiencë shumë të keqe me fondet e IP-s, me IPARDI. Sot fermerët shqiptar janë duke vuajtur 160 milion euro të abuzuara nga fondet europiane. Sot kemi raste të tjera të abuzimit me fonde donatorësh dhe ne nuk duhet lejojmë asesi që të vendosim në rrezik prej aferave korruptive, pikërisht
këto fonde, qoftë këto edhe për bashkinë e Tiranës. Kjo është pikpyetja madhe që duhet ngrejë ky parlament. Se si sillemi ne me fondet e donatorëve, se si sillemi me fondet shqiptare së pari, por edhe me ato të taksa paguzve evropian, dhe se sa e respektojmë procesin e tenderimit, prokurimeve, koncesioneve dhe çdo proces tjetër. Ajo që ka ndodhur me fondet e IPARD-it i jep opozitës të gjithë të drejtën e botës të vendosë pikpyetje mbi çdo proces që organizon sot qeveria, sepse janë 160 milion euro që i mungojnë Shqipërisë vetëm si rezultat i aferave korruptive, dhe ne nuk mund të lejojmë që kjo të ndodhi dhe me donatorë të tjerë. Gjermania, të cilën e falenderojmë dhe e kemi falenderuar vimësisht për mbështetjen që jep nëpërmjet KFV-s, jo vetëm në këtë sektor transportit, por edhe në menaxhimin e mbetjeve, me një marrëveshje tjetër që erdhi këtu në parlament, me lëndfillet rajonale, që është pikërisht ajo që ka theksuar Partia Demokratike në vite, ndryshe nga incenerimi që po bën qeveria, duhet të jetë sigurt që këto fonde nuk do të abuzohen. Dhe ne duhet jemi të sigurt që nuk cënojmë marrëdhënien me partnerët europian, sidomos kur bëhet fjala për fonde. Opozita është në të gjithë të drejtën e saj të kërkojë llogari kur kemi pasur eksperienca të tjera të ngjashme, se këtu nuk mund të flasim dot sikur kemi ardhur sot në pushtet. Këtu ka 11 vite që kjo ndodh vit pas viti. Faleminderit. Po fjalën e ka zoti Gogu, replik. I nderuar zoti Noka, që ti drejtohem kolegut, vërsnikut, me ju e kam mësuar shumë herët. E para që ma kam mësuar është nëna, cilën kam pasur privilegjin ta kem edhe mësuese, timen, përveç mësuese të shumë tjerë. Dhe ndaj ju drejtojmë dhe juve gjithmonë të nderuar, inderuar, dhe sot po të drejtojmë inderuar, zoti Noga. Por, ti gjithmonë ke për të ngelur nxënës mediokrë. Dhe mediokri është mesatar, po mediokriteti është armiku më i tmerrshëm i të shkëlqyerës, i më të mirë, i fitues. Prandaj gjithmonë juve nuk po ju del kjo hidhësia e humbjes. Nuk ju del. Keni disa muaj që merreni me fituesin, doli para votuesve të Tiranës dhe juve nuk po e kapërdini dot. Tani dole dhe e lexove fjalimin e kolegut Berisha. Na mungon shumë. Nuk na e sjell dot flamur. Ti mund të përpiqesh sa të duash, dole për herë të dytë që dhe ta gestikuloje. Nuk na e sjell dot. Nuk na e sjell dot ti. Bashk me ata, bashkohuni sa të doni, nuk na e sillni dot. Na merr malli, është e vërtet, po ti nuk na e sjell dot. Ajo çfarë ju mund të sillni është bashkëpunimin që ne të forcojmë organet e drejtësisë, e cila nuk bëhet tus, bëni dot një gjykatë popullore, i dhuni përpjet sa duash. Gjykatat janë atje dhe me qera fjala, shko se të duhet të japësh përgjigje për disa pyetje që të ka bërë kryetari grupit. Mos u fshi, mos u merr me Erionin. Erioni ka punët e veta, ka gjithë udhtimin e vet, ka udhtimin e vet. Ti shko përgjigju kryetarit të grupit. Këtë bëjti. Faleminderit. Faleminderit. Zoti Gogu, e nderuar, lejoj me diskutimet, sepse nuk ka zoti Noka, ju e dini dhe u ju tha dhe pak më parë. Nuk ka replik mbi replikën. Ju dha fjala pak më parë për replik me zotin Shalsi. Sekundër dhe zonjës Tabaku, ju dha fjala për replik, sepse pa të kërkuar fjalën gjatë fjalës e zotit Shalsi. Dhe zoti Gogu e kërkoi fjalën pikërisht mbasi që mori shkas nga fjala juaj. Ju lutem uluni tani dhe mos abuzojmë në këtë mënyrë, mos bëjmë si fëmijë në kuvend, sepse ju kërkoni të replikoni me kolegun dhe nuk keni asgjë për procedurë. Jo, nuk ju jap asnjë kohë. Fjalën do t'ja jap zoti Xhafera. Ju lutem. Ju lutem, jam korrekte me rregulloren, ju lutem uluni. Kur patë të drejtë për ta kërkuar fjalën për replik, ua dhash dhe nuk ua mohova të drejtën. Ju lutem. Uluni tani sepse zoti Gogu në fjalën e tij nuk bëri replik me ju. Kurse ju bët replik me gjithë kolegët në sallë. Ju lutem, mos na bllokoni. Okej, doni ta merrni fjalën për procedurë. Nëse nuk do flisni për procedurë, do t'u ndërpres fjalën. Po, fjala për procedurë.
Mediokri je kur zvjedh 100%. Kjo është e vërtet. Mediokri je kur flet në emër Zotit dhe mbron djalin, po pa diskutim. Zoti Noka, ku është procedura? Dhe këtë po bërë, po. Ku është procedura? Ju lutem, uluni, ju e keni... Të gjitha ta që kanë punuar, bashki, qohën e mbërë. Hajtë du trinë, sepse e di që baba... Ju lutem, fjallën e ka Zoti Gjaferi, përgatit e Zoti Gjaferi.